Vazhdoi konfrontimi mes banorëve dhe policisë private për ndërtimin e një pallati në bulevardin Zogu i Parë. Oborri para pallateve vazhdon të ketë përfaqësues të ndërtimit dhe fadrumat për prishjen e pallateve ekzistuese. Banorët kërkojnë një autorizim dhe paraqitjen e lejes së bashkisë për zënjen e kësaj hapësire publike. Tani dëgjuam që do bëhet një pallat edhe do ndërhyhet edhe në tokë, në thellësi që të bëhet garazh të makinash, po unë nuk e kuptoj se në distancë do bëhet pallati jashtë çdo kushti teknik, se nuk nxeh edhe kjo vila është e vogël edhe shumë e ngushtë ngjitur me pallatin ekzistues. Pranë tyre në mëngjesin e sotëm kanë vërritur dhe forcat e komisariatit nr. 3 të Tiranës, ku dhe kanë qetësuar situatën. Tër pallatet janë këtu. Meri pallatet këtu edhe kanë hapur vrimat mu në dritaret. Dhe duan të bëjmë pallat. Ku kanë dhënë këtë lejë, kur ne gjithë si banor nuk kemi dhënë absolutisht asnjë firmë, ku doli kjo lejë që kanë dhënë këta? Edhe po na provokojnë ka 8 vjet, edhe po bëjnë 6 muaj, po na hapën cep në cep të mureve, të shtëpisë po na hapën groba dhe ikën vetëm për provokim që të marrë firmat tona. Zënja e kësaj hapësire do të rrezikojë rreth 50 familje, pasi piketimi i ndërtimit të pallatit është shumë pranë pallateve ekzistuese. Zaptimi i hapësirave publike kohët e fundit është kthyer në një shqetësim për banorët kryeqytetas.